Shqipëria nis sonte sfidën e eliminatoreve për Ligën e Kombeve me përballjen ndaj Ukrainës që luhet në mbrëmje në Prag dhe do transmetohet ekskluzivisht në televizion e Klan. Trajneri Silvinho pritet të aktivizojë kumbullën në vend të gjimshitit. Socialistët ndjedhin nesër asamblenë kombëtare në qytetin e Durrësit, e cila do të zgjidhë anëtarët e rinj të kryesisë. Pas konstituimit të saj, pritet të zgjidhet edhe sekretariati i ri dhe drejtuesit politik të 12 qarqeve. Kryetari i grupit parlamentar demokrat, Gazmend Bardhi, vlerëson primaret, por kërkon kujdes që ato të mos destabilizojnë partinë. Në një intervistë për televizion e Klan, ai është dakord për të bashkëpunuar me majorancën për reformën zgjedhore, por jo për komisionin e posaçëm antikorrupsion. Të shtëna me armë zjarri në mesditë ndaj një automjeti në lëvizje në qytetin e Shkodrës, nga të shtënat nuk pati viktimat të plagosur, ndërsa policia thotë se ka identifikuar autorin dhe ka shpallur atë në kërkim. Lidhja ka mbetet atraksionit turistëve të huaj edhe gjatë vjeshtës. Tur operatorët thonë se prenotimet janë në rritje dhe se pushuesit më të shumë të janë francezët, polakët dhe italianët. Besnik ndaj kësaj zone mbeten dhe shqiptarët e Kosovës. Vetëm 24 orë zgjati bllokimi i pikave të kalimit kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Protestuesit serb shprehen se u tërhoqën duke vendosur një tetorin si afat për plotësimin e kërkesave të tyre. Prishtina akuzon Beogradin se kërkon destabilizim. Ish zëvendës presidenti amerikan, republikani Dick Cheney del hapur në mbështetjen e tij për kandidatën demokrate Kamala Harris. Ai tha se kandidati republikan Donald Trump përbën një kërcënim për demokracinë. Me mbrëmje të gjithëve dhe mirë se vini në lajmet e orës 19:30 minuta. Në Klan do të jemi së bashku për të njohur me një përmbledhje tashmë më gjërësisht të gjitha zhvillimeve kryesore. Dhe nëse flasim për zhvillime kryesore, ka vetëm një mbrëmje në sotme dhe është ndeshja e kombëtares shqiptare me Ukrainën, ndeshje e cila është e vlefshme për eliminatorët e Ligës së Kombeve. Ndeshja do të luhet në orë 20:45 minuta. Do të vi ekskluzivisht e transmetuar në ekranin e televizionit kombëtar Klan pa pagesë. Është një ndeshje e rëndësishme si për Shqipërinë, ashtu edhe për Ukrainën. Pritet me shumë interes, por marrim pak më shumë informacion rreth gjitha detajeve më të fundit lidhur me të vim. Shqipëria do të luajë pas rreth një ore ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve ndaj Ukrainës, që për shkak të luftës do të zhvillohet në Prag. Të dy skuadrat kanë qenë pjesë e finaleve të Euro 2024, ku nuk arritën të shkojnë më shumë se faza e grupeve. Shqipëria e mbylli me një pikë në grupin më të vështirë, ku ishte Spanja që u shpall kampione, Italia dhe Kroacia. Ukraina mori 4 pikë, po ajtë sa rivalet e tjerë Rumania, Belgjika dhe Slovakia, por pa mundur të shkojë më tej për shkak të golavarazhit. Kuqezinë synojnë ta thyen tabun pasi nuk e kanë mundur asnjëherë përfaqësuesin ukrainase, ku rezultati më i mirë në 6 përballje është barazimi 2-2 para 19 vitesh. Kuqezin pritet të mbështeten nga tifozët që do të jenë të shumë sipas drejtorit të komunikimit në FSHF Fation Kodra. Janë të paktën të konfirmuar 1000 tifozë shqiptar, të pritet të ketë një numër më të madh sepse mund të ketë shumë shqiptar që kanë pasaporta të BE-s dhe mund të kenë bler bileta. Përballja me Ukrainën do të nisë në orën 20:45 në TV Klan, në komentin Alban Xhianit. Do të lëmë tani pak tek formacionet, mësojmë se çfarë ndodh me formacionet e dy skuadrave të Shqipërisë dhe të Ukrainës. Kështu është publikuar formacioni i Shqipërisë që do të zbresë në fush sonte përballë Ukrainës. Kujtojmë edhe një herë ndeshjen në Klan orë 20:45 minuta. Kapiteni Gjimshiti, i cili mungon për shkaq të dëmtimit, do të zëvendësohet nga kumbulla. Në mbrojtje lojtarë të tjerë do të jenë Ismaili, Hysaj dhe Mitaj. Në port është Strakosha, mes fusha do të përbëhet nga Laçi, Ramadani dhe Aslani si dy ndeshjet e fundit në grupin e Euro 2024. Sulmuesin kryesor Manajn do ta mbështesin nga krahët Asani dhe Bajrami. Do të shohim tani pak disa nga zhvillimet më të fundit të politikës. Është Partia Socialiste, e cila do të mbledh ditën e nesërme asamblen kombëtare. Mbledhja do të mbahet
në qytetin e Durrësit. Asambleja e re që u votua nga Kongresi më 28 korrik do të zgjedh kryesinë e partisë. Pritet që me konstituimin e kryesisë të zgjidhet edhe sekretariati i ri, ndërsa kryeministri Rama mundet që të prezantoj edhe drejtuesit politik të qarqeve. Në agendë është parashikuar një fjalim i kreut qeverisë dhe më pas do të mbahet procesi zgjedhor për kryesinë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmen Bardhi, ka dhënë një intervistë për televizionin Klan, aty ku e cilëson zhvillim pozitiv mbajtjen e primareve në përzgjedhjen e kandidatëve për deputet, por apelon që ky proces të mos kthehet në një anarki për partinë. Caktimi 12 drejtuesve politik në Partinë Demokratike kanë ndezur debatin brenda radhëve të demokratëve lidhur me procesin e primareve. Të gjithë kandidatët për deputet në zgjedhjet e 2025-s do i nështrohen votës anëtarësisë. Por kreu i grupit parlamentar Gazmen Bardhi thotë se ky proces duhet jetë i kujdesshëm pasi mund të sjellë destabilitet për partinë. Ka një risk për të krijuar destabilitet të mëtejshëm në Partinë Demokratike të mos kthehet në anarshi, sepse në këtë moment ne kemi nevojë për stabilitet, për bashkimin e çdo faktori, çdo antarit partisë, prandaj dhe do duhet të jetë një proces i kujdesshëm, sikundër do duhet mbajnë konsiderat nevojën që ka Partia Demokratike për prurje të reja jashtë, po themi strukturës së partisë. Paralel me zgjedhjet brenda saj, Partia Demokratike ka fokusin tek reforma zgjedhore dhe kërkon rikthimin në tryezën e dialogut për të pasur një reformë gjithëpërfshirëse. Bardhi thotë se ftesa për bashkëpunim me majorancës është e mirëpritur, nëse ajo do të pranojë përmbushjen e rekomandimeve të OSB Odirit. Nuk kam patur asnjë kontakt me zotin Peleshe, por për ne një reformë zgjedhore kuptim plot siç e kërkon OSB Odiri është në çështje interesit publik dhe kemi qënë dhe mbetemi gjithmonë të gatshëm për të bërë detyrën tonë. Majoranca ka kërkuar bashkëpunim edhe për Komisionin Antikorrupsion, por demokratët vijojnë ta refuzojnë. Fakti që nga shtet ligjor, këtu është kthyer në shtet personal të një individi, është kthyer në një shtet të kriminalizuar, tregon që Komisioni i posaçëm është thjesht propagandë për zgjedhjet e ardhshme. Nisja e sesionit të vjeshtës e gjen opozitën me një strategji të re të aksionit të saj politik në parlament, por qëndrimi do të varet edhe nga reagimi i majorancës, thot Bardhi. Nëse majoranca vijon me këmbgulje të refuzojë mundësinë për një reformë gjithëpërfshirëse të plotë zgjedhore, pa diskutim që është në detyrën e opozitës përgjegjësinë e saj për të reaguar me çfarë do lloj forme, me çfarë do lloj mjeti. Krahas betejës në kuvend, Bardhi thot se vjeshta e gjen opozitën edhe në sheshe me qytetarët, me qëllim largimin e kryeministrit Rama dhe krijimin e një qeverie teknike. Të shtëna me armë zjarri janë regjistruar mes ditën e kësaj të shtune në qytetin e Shkodrës. Policia thotë se Alban Bruçi qëlloi disa herë në drejtim të një makine Land Rover. Makina është në pronësi të Sokol Kajoshit, por në mjet në momentin e ngjarjes ka qenë djali i tij Arjon Kajoshi, i cili shpëtoi pa lëndime dhe u largua më një herë duke braktisur mjetin. Disa pika kontrolli u ngritën në qytet, por policia nuk arriti të kapte autorin. Policia thotë se shkak për ngjarjen dyshohet se është bërë një mosmarrveshje e pak kohëve më parë. Një 21 vjeçari, Klajdi Haka, e shoqëruar të premten gjatë operacionit për arestimin e shumë të kërkuarit Marklen Haka, u vu në pranga nga policia. I riu akuzohet për përkraje të autorit të krimit, pasi në banesën e tij u gjeti fshehur ky fundit, si dhe për mbajtje pa leje të armëve të zjarrit. Gjatë kontrollit në banesë, aty u gjetë edhe një pistoletë e cila u sekuestrua. Marklen Haka u vu në pranga një ditë më parë, i konsideruar si një nga emrat e lidhur me grupet kriminale në vend. Ndërkohë do të qëndroj në burg pa fat Esmerald Balla, i riu që pak ditë më parë vrau babajnë e ti dhe trupin e fshehu në një pus për para gjukatës a i shpreu pendes duke deklaruar se të atin e qëlloj për vetëmbrojtje pas sherrit që ata patën për parat. Sartimi e masë është të ngusë ares në burg, dhe e personet në tim e Esmerald Balla. 30 vjeçari Esmerald Balla e dëgjoi me kokën ulur vendimin e gjykatës së Durrësit që e mbylli në qeli pa afat për vrasjen e të atit Enver Balla dhe fshehjen e kufomës së tij në 13 gusht.
Gjyqtari të masës i tha se nuk ishte çfarë të deklaronte për Balti, duke shtuar vetëm se vrasjen e kishte kryer për vetëmbrojtje. Në Qeliba afat do të qëndroi edhe Edison Brahja, shoku i 30 vjeçarit, që akuzohet se e ndihmoi atë të fshehtë trupin e 62 vjeçarit. Hetime treguan se motiv për ngjarjen e rëndë ndodhur në Shënavlash të Durrësit u bë debati mes babe bir mbi mungesën në kasafortën e familjes të 7.5 milion lekëve. Mungesa e parave u konstatua në momentin që ata duhet të paguanin për punimet e banesës së re që po ndërtonin. Kjo ka nxitur edhe debatet që kulmuan me vrasjen e 62 vjeçarit në stanin e familjes. Esmerald Balla fsheu më pas trupin në një pusë 1 kilometër larg vendit ku e vrau dhe krijoi alibi se i ati ishte larguar nga banesa me një grua. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, në vend do të hapin dyert 25 shkolla të reja. Përmes rrjeteve sociale, kryeministri Edi Rama është ndalur në nisje të vitit të ri shkollor, pikërisht në një nga këto shkolla, por edhe ka folur për rëndësinë që kanë institucionet e reja arsimore dhe përgatitja për çdo nxënës. Rama është ndalur në veçantitë e shkolla Moseneko Kalari, e cila do të presë 800 nxënës dhe mësues duke ofruar kushte sipas standardeve europiane me klasa të reja, laborator dhe teren sportiv, ndërsa shkolla e re Naim Frashëri në Fier, një investim i Ministrisë së Arsimit dhe Bashkisë, do të presë sipas Ramës 850 nxënës dhe mësues këtë vit të ri shkollor. Dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj thot se institucionet arsimore janë gati që të presin nxënësit më 9 shtator. Shkollat e reja në kryeqytet sipas tij janë ndërtuar të gjitha me të njëjtin standard. Kryebashkiaku Erjon Veliaj dy ditë përpara nisjes së vitit shkollor tha se në Tiranë të gjitha institucionet arsimore janë tashmë gati për nxënësit. Në inspektimin e tij në shkollën nëntëvjeçare Misto Mame, Veliaj tha se godinat shkollore janë ndërtuar me të njëjtin standard. E vlerësoj Ashmase është një nga shkollat zyrtarisht në fakt me kartën e performancës është shkolla numër 1 sot në Tiranë. Kjo është një shkollë e vjetër, një shkollë që në 2008 ka pas atë rikonstruksion të jashtëzakonshëm. E theksoj këtë se dy administrata kanë bërë shkolla, administrata Edi Ramës dhe kjo administrata jon, se për tjerët e dim që mishës bëjnë asë i shkollë, por nuk lënë asë të punosh. Kryebashkiaku kishte edhe një apel për prindrit që ditën e hënë të mos përdorin automjetin për të çuar fëmijët në shkollë, për të shmangur krijimin e trafikut. Nuk shoh asnjë arsye pse ti turemi makinave dhe ti mbyllim fëmijët që ditën e parë të shkollës mbas pushimeve në një kuti metalike. Nga dita e hënë, me qëllim lehtësimin e trafikut do të hyjë në fuqi edhe udhëzimi i bashkisë që ndalon qarkullimin e mjeteve të furnizimit të dyqaneve dhe marketeve nga ora 7 deri në orën 9. Divjaka duket se mbetet një atraksion për turistët e huaj edhe gjatë vjeshtës, më së shumti vizitorët janë nga Franca, Polonia apo dhe Italia. Divjaka mbetet vendi ideal për pushuesit e natyrës dhe aventurës. Parku kombëtar është në listë i parë për të zbuluar për turistët ku gjithçka që të ofron natyra është e paprekur. Shëtitje me varka në natyrë, shpendit e lagunës dhe pyllë me pisha janë zgjedhjet e turistëve, ku bashkë me çmimet e lira bëjnë që ndalesa në Divjak të jetë disa ditore. Divjaka shumë bukur, gjebrem. Më ka bë përshtypje se rrugë e pastër me këto pemë janë të rregulla, me rrëte shumë përshtypje shumë mirë. Për te pritshmërisë të tyre, operatorët turistik janë përballur me fluksin e madh të kërkesave. Edhe vjeshta është i gjitha e rezervuar nga turistë francez, polak, italian, grek, ndërsa shqiptarët e Kosovës janë të pranishëm gjatë gjithë vitit. Ardhja e tyre vazhdon akoma me rezervime, siç është pjesa e turistave që gjatë gjithë kohës vazhdojnë me pjesën e rezervimeve. Besoj që edhe shtatori do ketë një fluks dhe një ngarkesë shumë të madhe. Hipismi është futur në kërkesa turistike për t'i ofruar vizitorëve diçka të veçantë, ndërsa operatorët turistik kërkojnë të shtojnë stafet e tyre për periudhën vjeshtëdimër për të përballuar kërkesat gjithnjë në rritje. Në 7 muajt e parë të këtij viti, statistika tregojnë se vetëm parku kombëtar i Divjak Karavastas është vizituar nga 67.000 turistë. Mediat belge rekomandojnë Shqipërinë si një vend ideal për të kaluar pushimet, nëse duan që të qëndrojnë larg turmave të mëdha të njerëzve. Shqipëria në këtë rast konsiderohet si një vend ideal. Debati kësaj vere në Europë ka qenë shmangja e turizmit masiv dhe gjetja e vendeve sa më të qeta për të pushuar. Le sujet sera d'ailleurs au centre du nouveau magazine de la rédaction. Mbi këtë temë, RTL, një nga televizionet më të mëdhenj në Belgjikë, ka bërë një listim të destinacioneve më të mira europiane.
Në krye të sugjerimeve është Shqipëria. Ka disa destinacione që nuk janë viktima të turizmit masiv dhe kemi kontaktuar agjencitë të shumta turistike. Fillimisht ju sugjerojmë të udhtonin në Europë dhe më saktë në Shqipëri. Gjejmë peizazhet e egra e male, 300 km bregdet dhe ujrat të kristalta. Por më tepër vendi ka zhvilluar prej disa vitesh ofertën e tij turistike dhe kjo duket se po funksionon, pasi në 2 vite numri i vizitorëve u dyfishua për të arritur në 10 milion turist në vitin 2023. Televizioni belg citon menaxherët e agjensive të udhëtimit që thonë se Shqipëria është kthyer në destinacion mjaft popullor kohët e fundit, kjo jo vetëm për plazhet dhe natyrën, por edhe për qytetet dhe historinë e tyre. Në Europë, televizioni belg rekomandon Shqipërinë krah destinacioneve si Slovenia dhe Irlanda. Turistët belg kanë qenë në rritje kohët e fundit në vendin tonë, jo vetëm në plazhe, por edhe në destinacionet e trashëgimisë kulturore. Kryebashkiaku Erjon Veliaj thot se bashkia nuk do të dorëzohet përballë presionit të kompanive private për pastrimin e qytetit nga mbetjet urbane. Ai paralajmëroi se ky shërbim do të kryhet nga kompania shtetërore, duke nisur me pastrimin e dy zonave problematike të Pesmajt dhe të Unazës së Madhe. Pastrimi i Tiranës nga mbetjet urbane do të realizohet nga kompania shtetërore pas braktisjes së punës nga kompanitë private që ishin pajtuar për kryerjen e shërbimit. Kështu deklaroi kryebashkiaku i kryeqytetit Erjon Velia gjatë një takimi me strukturat përgjegjëse të pastrimit, ku puna e Eko-Tiranës do të nisë fillimisht nga zonat problematike. Vendimi ishte, meqë ata duan ta zgjidhin me presion, ne do ta marrim zonën e rilindjes tek Unaza Madhe dhe zonën e Pesmajt e Bregulumit 2 muaj përpara afat. Janë 2 makina industriale, presim dhe 18 tjera. Kreu i bashkisë u përgjigje dhe sulmeve të opozitës, teksa siguroi qytetarët se puna do të vijojë. Mjafton të shikoni oborrin e partisë tyre. Këta dhe plerat e partisë vinë dhe i hedhin ke bashkia. E vetmja shpresë, ajo që Tirana na e dha me 60.000 vota diferencë, është kjo skuadër, është ky ekip, janë këta njerëz mrekullueshëm. Gjatë këtij takimi Velia i dha lajmin se përpunojësit e shërbimit të pastrimit do të ketë rritje pagash dhe shpërblime. Nga punët më të ndershme dhe më të vështira të qytetit. Pas 24 orësh blokad nga ana e serbëve, është rikthyer normaliteti në pikat e kalimit kufitar të Merdarës dhe të Brnjakut. Ministri i Brendshëm Xhelal Zvelçla tha se pas largimit të protestuesve të maskuar ku vendos lejimi i qarkullimit të automjeteve, tashmë çdo gjë duket se është normalitet. Pas ditën e së shtunës rreth orës 17 janë rihapur për qarkullim pikat kufitare në Mërdar dhe Brnjak, ndërsa më herët u kthye normaliteti edhe në pikën doganore të Jarinës. Ato ishin mbyllur që nga e premtja pas bllokadës rrugëve afër këtyre pikave kufitare në territorin e Serbisë nga disa shoqata serbe. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i Brendshëm Xhelal Zvecla. Pas njoftimeve se tashmë janë larguar bllokadat e krijuara nga ekstremistë të maskuar që kanë qenë të vendosura dje në territorin e Serbisë dhe duke parë se nuk ka ndonjë pengesë për qarkullim nga dhe drejt pikave kufitare të Republikës së Kosovës, morëm vendim për hapjen për qarkullim të pikave kufitare Merdar dhe Brnjak. Autoritetet në Kosovë kanë kritikuar institucionet e Serbisë për blokadën, duke deklaruar se synojnë të krijojnë tensione në rajon. Policia serbe ka qenë aty dhe të gjitha këto krime kanë ndodhur para syve të tyre që edhe tregon bashkëveprimin e shtetit serb me këto organizata. Bllokimi i 3 nga 6 pikat kufitare erdhi si shenjë proteste e serbëve të cilët kërkonin largimin e policisë së Kosovës nga Veriu dhe kthimin e funksionimit të institucioneve paralele, ndërsa mësohet se serbët kanë vendosur një afat deri më 1 tetor për plotësimin e kërkesave të tyre. Në të kundër do të rinisin sërish bllokadën në kufi. Shohim tani se cilat janë më të rejat nga presidencialet amerikane. Është ish zëvendës presidenti amerikan republikani Dick Cheney, i cili e ka shprehur hapur mbështetjen e tij për kandidatin demokrate Kamala Harris, ai tha se Donald Trump është një kërcënim për demokracinë. Dick Cheney, ishë zëvendës presidenti amerikani konsideruar si republikani përjeqëm, ka konfirmuar publikisht se do të votoj për demokraten Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale të nëntorit.
Një nga figurat më me ndikim gjatë presidencës George W. Bush publikoi një deklarat duke thënë se nuk ka pasur kurrë një individ që është një kërcënim më i madh për Republikën se sa Donald Trump. Vajza e tij, deputetja republikane Liz Cheney, ka thënë përpara një auditori në Texas pa kohë më parë se baba i saj kishte në plan të mbështeste kandidaten demokrate. Ai u përpoq të viste zgjedhjet e fundit duke përdorur gënjeshtra dhe dhun për të mbajtur veten në pushtet pasi votuesit e kishin refuzuar. Ati nuk mund t'i besohet kurrë më pushteti, si qytetar se cili për nesh kemi për detyrë të vendosim vendin mbi partishmërinë për të mbrojtur kushtetutën tonë. Kjo është arsyeja pse unë do t'ja votën time për zëvendës presidenten Kamala Harris. Deklaratat e Cheney-t u mirëpritën nga kampi i Harris, ndërsa Trump e quajti ish zëvendës presidentin një njeri të parëndësishëm dhe republikan vetëm me emër. Trump e akuzoi Cheney-n si mbret i luftrave të pafundme dhe të pakuptimta, duke aluduar për rolin e tij në luftën e Irakut. Zelenski kërkon paqe sa më shpejt, por jo në kurriz të suverenitetit të Ukrainës, anën tjetër e ka kërkuar më shumë armë dhe ndihmë nga Perëndimi. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski thot se vendi i tij nuk ka zgjidhje tjetër veç se të luftojë për të mbrojtur jetën e tij. I ftuar në një forum biznesi në Itali, Zelenski u shpreh se ukrainasit dëshirojnë që kjo luftë të përfundojë më shumë se kushdo tjetër në botë, por jo përmes shkatërimit të kombit, kulturës dhe qyteteve ukrainase. Populli ynë është në nënkërcënimin e vazhdueshëm të sulmeve me raketa dhe dron rus çdo natë dhe çdo ditë. Putin i përpiqet të shkatërrojë shtetin tonë dhe vazhdimisht ka bërë gjithçka për të privuar Ukrainën nga suvereniteti i saj, për të shkatëruar ekonominë tonë dhe për të detyruar ukrainasit të largohen nga vendi. Zelenski përsëriti nevojën e Ukrainës për armë me rrezet e gjatë nga partnerët ndërkombëtar, duke këmbgulur se vendi i tij dëshiron të përdor ato vetëm për të goditur aeroportet ushtarake brenda Rusisë. Ai tha se Ukraina dëshiron të jap fund kësaj lufte dhe se paqja është rezultati përfundimtar. Ndërkohë është kthyer në tokë anija kozmike e kompanisë Boeing që nisi misionin e saj në qershor. Dy astronautët e kësaj kompanie u detyruan që të mbeten në hapësirë për 8 muaj për shkak të defekteve teknike. Anija kozmike Starliner e kompanisë Boeing arriti të kthejë në tokë, por dy astronautët që u nisën me të mbetën në stacionin ndërkombëtar të hapësirës. Anija u kthye bosh pasi ekspertët e NASA se konsideruan të pasigurt kthimin e astronautëve Buzz Wiltmore dhe Sunny Williams për shkak të defekteve që anija pësoi gjatë nisjes më 5 qershor. Për kthimin e tyre do të ketë një mision të kompanisë SpaceX në muajin shkurt, duke bërë që qëndrimi në hapësirë dy astronautëve të zgjatet nga 8 ditë që ishte parashikuar në fillim në 8 muaj. Megjithatë, NASA u shpreh se astronautët janë në humor të mirë dhe po mbajnë kontakte të rregullta me familjet e tyre. Në njoftim thuhet se ata kanë gjithçka për të përballuar qëndrimin për një kohë të tillë në hapësirë. Ky ishte fluturimi i parë provë për anijen Starliner të Boeing me astronaut në bord. Por kapsula e tyre pësoi probleme teknike që në nisje pasi u konstatua një çlirim i gazit helium, duke bërë që disa nga shtytësit të mos funksiononin. Kompania Boeing deklaroi se defekti mund të riparohej, por NASA këmbgulli për të mos vënë në rrezik jetën e astronautëve, duke shkaktuar edhe polemika të shumta mes tyre. Kemi ardhur në fund të kësaj përmbledhje informative, ju kujtoj edhe një herë tjetër se në orën 20:45 minuta do ndiqni përballjen e kombëtarëve shqiptare me Ukrainën, ndeshje e cila luhet në Prag, do transmetohet ekskluzivisht televizionin Klan dhe Papagesë, kështu që mos u mbisni emocionet e kombëtarëve.